tregut të hapur, nga lista e barnave esenciale, ishin mesatarish deri në 92% më të larta, krahasuar me çmimet e barnave ekuivalente nga kontratat e nderit të menaxhuar nga Ministria e Shëndetësisë. Ndërsa në tregun e hapur nuk janë gjetur çmime për 9 produkte, që disa prej tyre janë në vlera të larta. Kështu është bërë ditur përmes një tryezë diskutimi, në të cilën grupi për studime juridike dhe politike ka prezantuar analizën e tregut mbi procesin e prokurimit të barnave esenciale në Kosovë. Berat Abdiu nga Ubo Consulting ka treguar se çfarë përmban raporti, derisa ka theksuar se fokusi i këtij studimi është tek proceset e prokurimit për barnat nga lista esenciale dhe proceset e prokurimit lidhur me infrastrukturën shëndetësore. Analiza nga studimi ka pas për synim që të identifikoj shkaqet apo faktorët që ndikojnë në skarsitetin ose në pengesat për furnizim me barra nga lista esenciale dhe keq menaxhimin, nëse mund me thonë ashtu, potencial të fondeve publike nga këto procese.